Ramon! Ramon! Ce gale volio? Ramon, scoate, hamam! Bă, pe ia, de salie, boxe, e mai mie și pare! Ade, fracus! Si pe taros, box, sunt tot ce după ce ai mir, ce te rog, sunt de metin vein! Aș fi basketball, ia, aș fi basketball! Cu e, bre? Ce ai de lip? Bre? Ramon, te-am zis, te-am vrost, që një omë është orë në shpit vetë, fix një omë i ko. Ua si jam ustën se kam bërë vjeti, po grurë më e konë shpi. Ua kej ka tranua të gruja, tu tranu ke gruja, u tranu. Ma s'ke një ketë dhe kështë të mirë, e mërën pak më anë, ka s'vendë të ke. Kështë një ke mirë, jam mërën e grurë në shpesh e qëtë më anë, se është të nevojsh me e dhungë me t'ilë më anë njerin. Besoni, besoni mërë, o burë, sa që ka gruja ka Rahmoni? Po gjinami thë shqiptarë është bugak, si bugak është? Po bje ketë me thonë shqiptarë, asojna. Si bugak është, ka tu me ka perri është. Dhe Rahmon e ka njësë më mërë me të punë palidhi, burë. E ka punë shtati për spektakli palidhi, atje. Spektakl e ka organizu me mëtën hyrja të jero. Zvan bashtoj, thash, morë Rahmon se zvan kështu. Nuk po thash kja mëtë, thash, pa mëtë me qi, thash, kërja mëtën hyrja pesera për shemun. Thash, bëhët më mirë, apo tim. E ka njësë, ka po mes boksit Rahmoni. Hajvan më rështë, kali është, maj forë s'ka. Edhe bili, bili, edhe grunë boksire ka. Dhe ka ushtu grunë boksire, bili, një natë për një zhurë dhëmë tyne, hina për ngoj, ja për kemë fëmë shëj. Për ngoj, ja për kemë fëmë shëj, ma poshtë, ma poshtë. Më shëj ma poshtë, më hinë dhe da pramë, i s'ko Rahmoni kështu, e ja hinë kemë bakë boksë, është Rahmoni. Që ju shtu muskët e boksit. Vish, edhe me lyku e Rahmoni, lyku e parta, u mësu, ma dresë ka. Se Rahmoni është shumë shumë është i meqëm, e ka shtime mbajt kusht intenziv 8 mujtit, për lymim në me valjak. Për mja po valakin, dojë basajna, ta mërmene që s'ke në bërë e kanë zirë shpatën, bre. Ymi me dritit, ymi dritit. E që kështu ka du të meqët i vokë që në spektakel, osa publik jërë, osa këngtar jërë, bili jërë dhe këtare kines. Këtare kines ka ty, një kines i vokël. Erdhe ullë, ma ba mu tha, sa i një shqiptarë, këtë, sa milion një shqiptarë, ba dhe, thash jem një arraf, 2 milion, thash jem nga, këtin. Tha sa i një, thash 2 milion, pëse? Hajde sa rrim, sa ma zaga t'i kur ton, edhe tha pim, thaj gjikim qaj. Dhe me pak shqiptarë t'na. Mirë, ba, peshoj par gush me te dira, se shumë spektakl i malke aty. Peshoj par gush me në desigurimi, ishin kapë more, si kojim e rveti. Peshoj pe kajtë, unë e si organizatorë, peshoj. Unë thajem shpat ka sobi, thajem këngëtarë. Thash, plus thash jo me shpat të në spektakl t'ja. Vemur thash atë spot, pa ja thash hinë vetë, thash hinë civil kështu. O, thajem në thakam shpat. Qysh baj gare, e bashkë më rronë e menë se shqiptarët, e gjithë një fmive shpate, e gjithë një fmive qirje, indekse, gjithësysh, laptope, kimike, fedene, gjithësysh, të një fajem një kene shqiptarët. Interesant është, janë një si hini mena, po këna ideali, thash shpat, thash kënë mirë, jaron jem, thash se ka shumë njerës. Ju thonë këne sa me CD. Tha sa kisë mi me ti tha 1500 euro, bashkë mirë. Dur shpati e këni ka ngën dulë, tha parë, tha shpo parë që, e alla shpoarë në që dhjo, ne? Tha shë urnë, e pa ta i nëzu vetën, u ti thonën e urnë shpat 1500 euro. Tha shë e parë të lejde. O filloj me që i parë, u reke Rahmon Zeza jam me që Rahmoni. Me këtë fasin e zetë që ka hongë vëzina veshin, që shë ka pasemi në që hangë veshin? Ky, bëksiri ky, Tajzulli. Hini më rejaj, Tajzulli mas pojë me një Amerikan. Si u hi Amerikani, Top Club Box e zhe Amerikanin. Hini Gjermoni mas tina, Top Club tërë në tokë. Hini Rahmoni, Top tërë në tokë, edhe Rahmoni. Se e mësu të shqiptarë që të bujë me ka të zhe shtuasa palidhje, një Gjermani, një shqiptarë Amerikan, shqiptarë fitan, hamomi për të shqiptarë i sa shti. E mirë balë, nuk këmë di gjo, me që fundit ke, Aziz Salihu, kampioni në shqiptarë, edhe ky Vladimir Putini, që Putini? Vladimir Klishkovi, mur. Hynë në ringë mure, nuk këmë di gjo, si ma ka rogë dzizin, të rogë dzizin. Azizi këmë thonë na i mure ftyren, e ka që kujtë njëherë mjegu, dha. Aziz ashtë të nguat grushta se Rusja në këta, Aziz është lofë Kosovë përmërsi, qafë Aziz në komë, Aziz është kojnë njënën, ti ka kojnë njënën, dy fyrështë e boni njërin.
E, fasa zis të hongë, sa he, vetë më ngur goja, fas të hongë, sa, s'kum t'i gjonë, që rrasi për kësë në zizit. Sa e më se leke, sa e se leke. E kish burë, e kish tupin e poshtë, zisa liju, si ranë moni gati. Va, s'kum t'i gjonë, u kri meqë i boksit, po këtë Lëvnor Jakupi, në skinë. Tuk nuk Lëvnor, s'kum t'i gjonë, tuk nuk hajde, hajde, viç kum një njëherë, o, kam, u kam. Jeti, thasu me menedjer atë niksat. Thanë, qka bon, thasu ka Lëvnor Jakupi, thasu ka të kajtë. Jënë atë niksat, përshojnë, thasu ku Lëvnor, thasu që ku në të kam, në skinë. Ha e shko të këcy. Na ta s'kum t'i gjonë, Ramon, thasu, basa, po, s'ka bon Lëvnor, ha? Thasu, qka bon, bas, thasu, ka kallë publikun. Jeti, thasu, atë përshojnë, thasu, a, thasu, gabim, thasu, e pas ka kallë publikin, aja. Ku këthin prap dhe niksat, kur gja, publiku mirë balë. Ku këqyrën qëndën me pare, së Ramoni. I thira me zërfikësat, thash zërfikësat, thash këthenu, ko këthenu, që ka bon, thash, më kalli Ramoni mu. Tha, pëse tha mi ka mërë paret? Po, shkoj valen pe pi një kafe, hina, tha, unë e vëzova shumë. Me pi kafe, peshoj njëri, me në me thonë pa juve, desh në kafe, pike kafe. Kaj desha, mo, kaj desha, le kulliq. Pe këqyri, pe këqyri, pe këqyri, thash, që thon këqyri me djallë? Sa e këjt deshe shkon. E, a zisa li që ka shtë thon, ku i jemre? Une i kum re, gjash rusë kam bjën bëdnorë. A zisa li i ka re, gjash rusë kam bjën bëdnorë. Po, din kretë. E thonë për dhe të din. Thonë. Edhe ti e din. Me bo vaki, me të pejtë, a zisa li ju grështë në vetër një këgjonë. Rëzosë. Monik, se të stëmë. Ani, ani.